kujt i prish punë Linda Rej? Linda Rej është yll për veten e vet, bravo i qoftë, ka bërë më të mirën që ajo mendon. I prish punë femrës së s'është e mundur gabim, të martohet. Ka vjedhë një tender. Ka vjedhë një tender, ka vjedhë një bank. Ora ju jeni materialist gjithë, jeni darwinist gjithë. Çfarë ka bërë më vëlla? Ja ta them, ta them. Thjesht zbukurohet për veten e vet. Ja ta them unë pak. Ty dhe Elinën pastaj. Do ndrosh dhe të bësh femër. Le të bëhet, më po i pëlqen atij, le të bëhet. Jemi një plan Silvana këtu. Po pse çfarë? Po pse si të kalojmë, të kalojmë në ti e pro që fëmia jo të bëj. Në kanonin zakonor ta vras. Unë e vras se sa të bëhet ashtu. Jo, jo, jo. A ti do kalosh? Jo, jo, jo. Pra me këto mendime që ti ke sot, ti e pro që fëmia jo të nesër. Me kanonin zakonor, siç ke ardhur ti e veshur sot, do dënohesh. Po kjo është studio televizive dhe duhet të respektuar. Po të shkosh, ta them unë, ta them unë, shko në vendet arabe. Dil në këtë mokasë, po vras në barale, bizon për Po se vini ne ka mund gabim o buri dheu. Ja ta themum se e gabim. Aty ku qarkullon. Jemi 600, jemi 670. Një sekondë, si thes. Pra unë tash je pro që fëmia jot nesër të bëhet si Linda. Pra unë nuk jam, unë personalisht jo. Me qofë se nuk i bën dëm dikujt, le të bëhet që të doj. Sepse unë me fëmi. Le të bëhet që të doj, me qofë se nuk i bën dëm dikujt. Po jo mërë, po nuk e rrisë, unë do të ma të frymësh, është të mërsh, më si mund të rrisë unë djalin tim nesër, me një frymë së rrilë. Po jo, po jo vetëm imi, po djali kujt do, kjo është të mërshme.